Shikues të nderuar, ju përshëndes, jemi me zotin Ardian Çipa, drejtori i drejtorisë vendore të policisë në Gjirokastër. Zoti Çipa, faleminderit që pranuat ftesën tonë për këtë intervistë që do të zhvillojmë. Përshëndetje dhe faleminderit për të mundësim që na dhatë për të komunikuar drejt për shtreti me publikun për masat që ka marrë policia për një sër çështje të tjera që ka interes publik. Atëherë, çfarë masash janë marrë, duke qenë se është edhe sezoni veror, për të pasur një siguri edhe një qarkullim pa problematika? Si që jemi gjithë të qartë, qeveria shqiptare i ka kushtuar një rëndësi shumë të veçantë turizmit në vendin tonë, dhe në këtë aspekt policia e shtetit ka marrë detyrimet përkatëse, ku në strategjinë e saj vjetore të policimit në komunitet ka përcaktuar masa specifike për të përballuar me sukses sezonin turistik dhe për të garantuar një mjedis sa më të sigurt për turistët vendas dhe të huajt që frekuentojnë qarkun tonë. Cilat janë disa nga pikat, mund të themi natyrore apo historike, që janë ngritur grupe të posaçme për t'i menaxhuar ndoshta edhe më mirë ato në qarkun e Gjirokastrës? Shërbimet policore, të cilat në fakt kanë një kontroll të përhershëm të territorit, të ndara në ato që quhen zona policore, kanë një përgjegjshmëri të përhershme për kontrollin e territorit dhe janë njohur gjithashtu me zonat e mbrojtura në të cilat duhet ka një vëmendje më të shtuar. Sikur se janë Parku Kombëtar Bredhi Hotovës Dangli, Parku Natyror Zagori, Rezervat Natyrore në Kardhiq, Monumenti i Kulturës Bredhat e Sotirës, Parku Kombëtar i Lumit Vjos, hartën e zonave turistike gjithashtu, uji i ftohtë te Pelen, kanionet e Nivicës, ujëra termale në Bënjë të Përmetit, Parku Arkeologjik Antigone, zona muzeale Gjirokastër. Gjithashtu policia e Gjirokastrës ka vizituar dhe zonat më të frekuentuara nga qytetarët vendas huaj, sikur se mund të përmendim liçenin e Virojit, pazarin e Gjirokastrës, qendrat arkeologjike të Adrianopojës mbi lumin Drino, kisha e Labovës Kryqit dhe vendet tjera të cilat janë kryesisht të frekuentuara nga vizitorët vendas huaj. Gjirokastra, rajoni jugor, kaloi një situatë të jetë vështirë për sa i përket situatës me zjarret që përfshiu disa bashki si Dropull, Gjirokastër dhe Delvinën dhe Finiqin. Cila ishte ndërhyrja e kryer dhe çfarë po bëhet në këtë drejtim për të shmangur në vim situata të tilla? Gjithashtu, a ka fajtor pra piroman të vendosur para drejtësisë? Çfarë po bëhet për të zbardhur fajtorët e kësaj ngjarje? Edhe në këtë drejtim, policia është pjesë e shtabit emergjencave të organizuar në kuadër të prefekturës së qarkut Gjirokastër dhe është një nga antarët e këtij shtabi dhe koordinon të gjitha veprimet me të gjithë aktorët që janë pjesë e këtij shtabi të drejtuara nga prefekti i qarkut. Ne kemi marrë masat paraprake për parandalimin e zjarreve duke marrë kontakte me të gjithë personat të cilët kanë marrë në përdorim kullota me kryeplejtë e fshatrave përkatëse. Dhe gjithashtu kemi shkëmbime informacioni me të gjitha institucionet e tjera të cilat mbajnë kontrol gjithë territorin dhe na transmetojnë informacion për ato vende ku ka rreziqe. Sigurisht temperaturat e larta kanë favorizuar këtë element negativ i cili ka një impakt shumë të madh për jetën e njerëzve, por dhe për pronën e tyre. Ka pasur një numër të konsiderueshëm të zjarreve. Sigurisht ne kemi vënë në dispozicion të evidentimit, të identifikimit të autorëve, kapjen, arrestimit, edhe teknologjinë që na është ofruar nga Drejtoria e Përgjithshme e Policisë. Në raste konkrete kemi përdorur dronet edhe bylbit, ku thuajse në të gjitha rastet personat janë identifikuar, lokalizuar dhe arrestuar. Gjithashtu kemi marrë gjitha masat për evakuimin e gjithë personave të cilët kanë qenë të rrezikuar nga këto zjarre, të cilat kanë qenë të konsiderueshme dhe vërtet kanë qenë rrezik kryesisht në zonën e Dropullit, në një pjesë të zonës së Pelenës dhe në disa zona tjera të qarkut Gjirokastër. Që i rastin të falenderoj të gjithë banorët e zonave ku cilat janë prekur nga këto zjarre, të gjithë aktorët që kanë marrë pjesë në veçantë zjarr fikse, kryetarët e bashkive, prefektin e qarkut, ministren Kumbaro e cila ka qenë në kontakt të përhershëm dhe ka orientuar dhe ka koordinuar veprimet për të evituar çdo lloj katastrofe që mund të vinte nga këto zjarre, të cilat gjykoj përderisa nuk kemi pasur humbje të jetës së personave, por edhe të zonave të urbane, të nuk janë prekur nga këto zjarre, që të menaxhohet me sukses parandalimi i këtyre pasojave të pariparushme. Në dinin tuaj, zoti Çipa, cilat janë disa nga zonat që janë më problematike për sa i përket situatës me zjarret që mund të preken shpesh pra ose pothuajse çdo sezon veror? Kush mbetet nga zonat më problematike ose qytetet më problematike?
Tani sigurisht masat njerëzore mendoj që nga institucionet shtetërore përfshi dhe policinë janë menaxhuar me shumë sukses, por në rastet kur temperaturat janë të larta, rreziku është evident. Kështu që ne përfitojmë nga rasti të bëjmë një apel për gjithë qytetarët të jenë shumë të kujdesshëm, të mos ndezin zjarre, të mos hedhin mbetjet të cilat duhet të hedhin në vendin e grumbullimit të tyre, sikurse mund të jenë shishe të cilat mund të shkaktojnë shishe qelki, të cilat mund të shkaktojnë zjarre, dhe të transmetojnë me njerë informacion që institucionet të bëjmë punë e vetë për parandaluar ardhjën e pasojave të rënda. Po pra, na pret akoma një verë gjatë para me temperaturat të larta dhe rrezikshmëria nga zjarret është ende e pranishme, kështu që do ishte mirë që të gjithë të ndërgjegjësoheshin në këtë drejtim, pasi me zjarret e shkaktuara përveç se shkaktojnë dëme tepër të mëdha si në pyje ashtu edhe në sektorin e bujqësisë, por shpeshherë mund të ketë pasojë edhe me jetë njerëzish. Mendoj që ne duhet të jemi të vëmendshëm në çdo rast që të shkëmbejmë informacion me qytetarët, të vëmë në eficiencë atë që quhet policimi në komunitet, duke konsideruar si partner në parandalimin e çdo fenomen negativ i cili ka pasoja për pronën e qytetarëve, për jetën e tyre, por edhe për turizmin në tërsi. Po, le të ndryshojmë pak temën tonë. Gjirokastra këtë periudhë po një numër të lartë turistë është krahasuar me pjesën e dimrit, pavarësisht që Gjirokastra mund të themi që është e frekuentuar në 365 ditë saj, por kjo periudhë ka fluksin më të lartë. Duke shkaktuar përveç se anës pozitive të pjesës së turistëve, duke shkaktuar edhe pak problematikën për sa i përket qarkullimit në pjesën e sipërme të qytetit, pra në zonën muzeale, thon ndryshe. Çfarë po bëhet në këtë drejtim për të shmangur edhe trafikun e rënduar? Sigurisht që pjesa e sigurisë rrugore dhe pjesa e menaxhimit të trafikut në tërsi është një drejtim më vetët, cilit ne kemi kushtuar një vëmendje shumë të veçantë. Një rol shumë të rëndësishëm në këtë drejtim luan plotësimi me tabela dhe me sinjalistikën përkatëse të gjithë zonës, kryesisht zonës historike, e cila është edhe më e frekuentuar dhe nga turistët, të cilët kanë munges informacioni apo në shumë raste edhe automjetet i kanë me qera dhe nuk respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, duke u bërë penges për mbarvajtjen e trafikut, por edhe për dhënien e një impakti të një rregulli dhe të një discipline në qytet. Sigurisht bëj apel për gjithë operatorët turistik me të cilët ne në fakt kemi një kontakt të vazhdueshëm dhe të përhershëm, që të japin informacione duhur të turistat, vendas dhe të huaj për vendet e parkimit, për vendet ku mund të hyet me automjet, për vendet ku mund të parkohen automjetet, por dhe për respektimin në tërësi të parkimeve etj. Kështu që ne jemi në kontakt vazhdueshëm me pushtetin lokal, me bashkinë Gjirokastër, por edhe me bashkitë tjera sigurisht, që të pasurojnë me tabelat, pas një studimi që bashkarisht kemi kryer me ta, gjithë zonë historike, për të lehtësuar trafikun dhe të kemi një rrjetshmëri normale të trafikut në zonën historike. Një pjesë e investimeve të bashkisë kanë përfunduar ose janë në përfundim sipër, kjo do të lehtësoj shumë mbarvajtjen e trafikut rrugor dhe mendoj që do të kemi një sezon turistik të suksesshëm, sikurse është dhe viti i kaluar. Duhet të kemi në konsiderat që shërbimet policore në veçantë trafikut rrugor janë shërbime të cilat kanë përvojën dhe profesionalizmin e duhur për të menaxhuar me sukses dhe për të dhënë ndihmën e duhur tek turistat vendas të huaj. Kemi shumë raste që referuar ndihmës që punojnësit e policisë kanë dhënë tek ta turist, kemi marrë mesazhe vlerësuese të cilat vërtet na gëzojnë dhe ndihemi krenar që kemi përmbushur me sukses detyrën në dhënien e një impakti pozitiv për policinë nga vizitorët e huaj. Po pra, sepse pavarësisht punës e cila është në detyrë kur merë dhe mesajë falenderimi, është një motiv që puna të bëhet akoma me më tepër dëshirë, kështu që është për të vlerësuar dhe kjo pjesë. Po përsa i përket qarkut, si ka qenë situata në të rësi, patrullimet? Ne, në fakt, jemi në kontakt të vazhdueshëm me entin e rrugëve, i cili referuar një analizë të mirë fillë përsa i përket aksidenteve rrugore, aksidenteve me pasojë të rënda, apo aksidenteve me dëme materiale, të përcaktojmë ato që quhen njollat zeza dhe të kemi në monitorim më të veçantë sezonat e tjera dhe ndërkohë të rekomandojmë dhe të japim edhe propozimet tona institucioneve për të marrë masat e duhura, për të vendosur sinjalistikën, për të bërë ndërhyrjet e duhura që
këto zona të mos konsiderohen më zona të njollave të zeza dhe të mos përbëjnë rrezik për frekuentuesit e rrugës. Dhe dua të falenderoj gjithashtu Arëshën Gjirokastër dhe bashkitë e qarkut ton, të cilat i kanë dëgjuar me shumë kujdes të gjitha propozimet tona dhe kanë ndërmarr masat e duhura, duke dhënë një impakt në uljen e aksidenteve rrugore dhe në uljen e pasojave, por sigurisht duke u shoqëruar kjo dhe me fushatat përkase. Gjithashtu ne kemi hartuar planet të posaçme dhe hartojmë pothuajse çdo javë planet ku shërbime të ndryshme vinë në ndihmë qarkullimit rrugor, duke përdorur edhe infrastrukturën moderne sikurse janë dronat për të evidentuar kontrollin dhe mbarvajtjen e trafikut rrugor dhe për të evidentuar dhe ndëshkuar shkelësit e rregullave të qarkullimit rrugor. Meqense përmendët aksidentet, le të ndalemi pak te kjo pjesë. Cilat janë disa nga akset ose pikat më problematike që përbëjnë burim aksidenti në qarkun tonë? Tani unë mendoj që në tërsi akset rrugore të qarkut Gjirokastër janë akse që ka vend për të bërë një apel që të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, speciale juaret e lëvizjes së mjeteve. Dhe nëse do të ndodhi kjo gjë, atëherë mendoj që do të ulet në një dukshëm numri i aksidenteve rrugore. Apeli vetëm është që respektoni rregullat e qarkullimit rrugor, që të kemi një sezon sa më të suksesshëm, të mos kemi aksidente rrugore dhe gjithkush të kalojë me gëzueshëm pushimet verore. Po përsa i përket ndotjes akustike, çfarë po bëhet në këtë drejtim? Vera dihet që ka dhe jetën e natës ka dargëtimin, por çfarë po bëhet për të shmangur pjesën e shqetësimit të individëve apo banorëve ose ndoshta edhe atyre turistëve që duan qetësi dhe nuk duan zhurmë deri në orët e vona? Çfarë po bëhet nga ana juaj dhe punonjësve tuaj? Në fakt kjo është një çështje që ju falenderoj për pyetjen, është ka shumë interes kryesisht për operatorët turistik, por edhe për bizneset të cilat kryesisht në zonën historike kryejn aktivitetet e tyre biznesit dhe ne i konsiderojmë gjitha bizneset dhe gjitha operatorët turistik si partner të cilët pa tjetër duhet bashkëpunojnë me ne. Orari i muzikës në gjitha bizneset është i përcaktuar me vendim Këshillit Ministrave nga ora 11 paradite deri në orën 24 gjatë gjithë ditëve të javës. Sigurisht në ambjetet e mbyllura, por duke mos u shkelur rregullat e tejkalimit të ndotjes akustike, mund të ketë muzikë. Kështu që ne do kemi pas kontakt me gjithë operatorët turistik, kemi shkëmbyer mendime të ndryshme se si mund të zbatohet sa më mirë çdo masë e përcaktuar nga institucionet shtetërore për ndotjen akustike. Diku kemi pas mirë kuptimin, diku janë ato pikpyetjet atyre. Sigurisht ne do të marrim dhe pajisjet e duhura për matur ndotjen akustike dhe do të veprojmë në raport me gjitha masat që përcakton ligji dhe aktet nënligjore për të vendosur një disiplinë caktuar që gjithë bizneset të kenë aktivitetin e tyre normal dhe gjithë turistët të largohen nga qyteti Gjirokastër të kënaqur. Deri tani kemi pasur masa administrative, ka pasur biznese ose subjekte që operojnë në këtë pjesë, pra dhe janë shkaktarë të këtyre zhurmave ose të ndotjes akustike të ndryshe. Që të jemi korrekt me qytetarët dhe të jemi me gjithë ata që i shqetëson muzika, nuk ka asnjëherë tejkalim të orarit të përcaktuar nga aktet ligjore nga gjitha bizneset në qarkun Gjirokastër, përfshi Hërmetin, Tepelen e tjerë. Por, përsa i përket ndotjes akustike të nivelit të ndotjes, kjo ne jemi në pritje të pajisjeve përkatëse për ta matur të gjë, por kam bindjen që e kemi mirë kuptimin e gjitha bizneseve që të respektojnë oraret përkatëse dhe nivelin e dur. Cilat kanë qenë veprat që kanë qenë më të goditura nga ana e drejtorisë tuaj gjatë këtyre muajve? Në tërsi ne jemi të fokusuar në misionin që policia e shtetit vërtet ka, parandalimin e krimit, sigurinë rrugore, parandalimin e krimeve kundër pronës dhe pasurisë dhe krimet kundër personit. Në tërsi, qarku i Gjirokastër është një qark me një nivel të ulët të krimeve kundër personit. Kemi qenë shumë të fokusuar në monitorimin e personave me precedent apo personave që kanë tendenca në vjedhjet e pronës, kryesisht banesave të tjera. Dhe mendojmë që niveli është nivel i ulët, nivel optimal, dhe në ato raste thuajse që kemi pasur, autoritetet janë identifikuar, janë dokumentuar dhe i janë dorëzuar drejtësisë për procedim të mëtejshëm.
ka një fokus të veçantë policia e Gjirokastrës për shkak edhe të periudhës për parandalimin e kultivimit bimë narkotike. Mendojmë që edhe ky vit do të jetë një vit i suksesshëm, duke hequr përfundimisht qarkun e Gjirokastrës nga njollat e zeza të qarkeve problematike në drejtim të kultivimit të bimëve narkotike në terrenat e hapura, por edhe në terrene të mbyllura. Në këtë drejtim ka dhe një impakt shumë të madh përdorimi i mjeteve teknike, sikurse janë dronat, sikurse janë pajisjet e tjera, por edhe nëpërmjet mbështetjes nga drejtoria përgjithshme me monitorimin ajror të gjithë sipërfaqes të territorit të qarkut Gjirokastër. Nuk evidentohen problematika të tjera të cilat kanë të bëjnë me cënimin e pronës apo të jetës së turistave, thuajse nuk ka asnjë rast në qarkun e Gjirokastër gjatë 6 muajve para 2024 që turistat kanë qenë subjekte të një vepre penale. Po përsa i përket kultivimit të kanabisit në qarkë, kemi pasur raste? Po sigurisht që ka pasur raste, raste të cilat nuk kanë të bëjnë me një organizim të mirëfillt të grupeve të strukturuara kriminale. Ju jeni gjithë dëshmitar që ne nuk kemi investime dyshimta në gjithë qarkun, kjo tregon që grupet kriminale nuk e shohin fare si ambicie për të investuar në këtë qark. Sigurisht kjo është punë edhe e institucioneve lizbatuese, si kurse është policia, prokuroria, gjykatat e tjerë, që kanë dhënë dënime të dhura dhe kanë dëshkuar personat që kanë shfaqur tendenca të tilla. Po përsa i përket rasteve më klandestinët, si paraqitet kjo situatë? Kemi një ulje të tyre apo një rritje të numrit të personave që përdorin Gjirokastrën si tranzit? Gjirokastra është një vend tranzit për kontrabandimin e migrantëve, kryesisht nga vendet që janë konflikt apo nga vendet që kanë probleme ekonomike. Kemi hetime proaktive në këtë drejtim, ne thuaj se i kemi të evidentuara grupet cilat janë aktive në këtë lloj aktiviteti kriminal. Kemi shkëmbim informacioni me drejtorin e përgjithshme të policisë, ku i transmetohet dhe na transmetojnë informacion për vendet e origjinës, edhe sigurisht duke qenë se ka atribut drejtoria përgjithshme shkëmbet informacion dhe me partnerë ndërkombëtar për vendet e origjinës, sikurse mund është Greqia në rastin konkret. Por kemi dhe lëvizje të linjave her pasere që ne i monitorojmë përmjet strukturave të specializuara të hetimit, të strukturave kundërkrim të organizuar, dhe mendojmë që është rezultatet janë premtuese dhe një pjesë e konsiderueshme e grupeve janë goditur dhe janë arrestuar, duke ulur ndjeshëm shfrytëzimin e territorit të qarkut Gjirokastër për këtë lloj tendence. Një ndër detyrat specifike të drejtorisë vendore të policisë është edhe policimi në komunitet. Sa bashkëpunëtor janë qytetarët në këtë drejtim dhe a i denoncojnë ata rastet? Kjo është detyra jonë që të rrisim perceptimin pozitiv të publikut për policinë. Kemi përgjegjësin tonë që ne të bëhemi të besueshëm të publiku. Nga sondazhet e kryera, policia është një institucionet më të besueshme në fakt. Ne jemi falënderues publikut për bashkëpunimin e deritanishëm, por ky duhet të jetë i përhershëm. I konsiderojmë partner të rëndësishëm që të jemi sfidues ndaj krimit dhe të fitojmë çdo betejë. Atëherë për sa i përket të respektimit të rregullave të qarkullimit rrugor, sa respektohen ato? Sigurisht ne jemi fokusuar më tepër shërbimet e qarkullimit rrugor, por dhe shërbimet që vinë në mbështetje të qarkullimit rrugor. Në rritjen e masave dhe rritjen e operacioneve të cilat monitorojnë gjitha akset e rëndësishme të cilat kanë frekuentim më të madh. Kemi përhershmërisht në përdorim radarin, i cili evidenton çdo shkelje të rregullave të qarkullimit, por her pas here marrim dhe makinë inteligjente e cila na ofrohet nga drejtoria përgjithshme në sekuenca të ndryshme kohore. Dhe ka një shtim të masave ndëshkuese, por mendoj që masa më e mirë është parandalimi, kështu që bëj një apel për gjithë qytetarët që të jenë të kujdesshëm, të respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, që të mos kemi aksidente dhe të mos kemi qëllim vetë ndëshkimin e tyre. Faleminderit. Faleminderit. Të nderuar shikues, ishim me zotin Ardian Çipa, drejtori i drejtorisë vendore të policisë në Gjirokastër, ku njohëm pak më tepër me punën që ata zhvillojnë jo vetëm gjatë kësaj periudhe, pra të sezonit veror, por gjatë gjithë kohës, një punë pa pushim as ditë as natë. Zoti Çipa, faleminderit shumë që pranuat të realizonit këtë intervistë me RTS. Faleminderit.